Të dashur televizionistë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu kronikën tonë informative. Para se të fillonte lufta Izrael-Hamas, objektivat e presidentit Joe Biden për politikë të jashtme në lindjen e mesme ishin integrimi i mëtejshëm Izraelit në fqinjet e tij arab dhe frenimi i përpjekjeve të Iranit për të prodhuar armë përthamore. Këto synime tani mund të jenë në rrezik sepse ai përqendrohet në përpjekjet për të frenuar përhapjen e konfliktit Izrael-Hamas në vendet tjera të rajonit që mbështeten nga Irani, Libani, Jemeni dhe Siria. Presidenti Biden ka biseduar 9 herë me kryeministin e Izraelit Benjamin Netanyahu qysh nga fillimi i konfliktit, tha një zyrtar i lartë të qeverisë amerikane. Zyrtari amerikan tha se presidenti Biden ka biseduar dhe me udhëheqësit e Egjiptit, Jordanisë, Arabisë Saudite. Ndërsa kryeqëzimtari i sigurisë kombëtare Jake Sullivan është angazhuar pothuajse çdo ditë me partnerët e Shteteve të Bashkuara në rajon. Ndërsa kryeqytetet e vendeve arabe janë përfshirë në protesta kundër Izraelit, zyrtarët amerikan besojnë se furnizimi i civilëve palestinez në rripin e Gazës me ndihmë humanitare është një faktor kyç në përpjekjen për të frenuar përhapjen e luftës. Presidenti Joe Biden sugjeroi të shtunës se ka pasur disa përparime në përpjekjet e SBA-s për të bindur Izraelin të ndalojë sulmet ushtarake në Gaza për arsye humanitare. Në një shkëmbim të shkurtër me gazetarët teksa largohej nga kisha katolike e Shën Edmondit në Rehoboth Beach në Delaware, Biden u pyet nëse kishte përparim dhe ai u përgjigj po, por nuk dha specifika. Kjo vjen pasi sekretari amerikan i shtetit u takua me homologët e tij arab të shtunën. Ai nuk pajtua me ta për nevojën e një anpushimi, por bëri të qartë se më larta që mund të shkonte ishte të mbështeste një pauzë për ndihmë të arritur për civilët në Gaza. Mbi një orë ka zgjatur takimin që sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken me presidentin e autoritetit palestinez Mahmud Abbas gjatë vizitës së tij në Bregun Perëndimor. Një zëdhënës i Abbas tha se presidenti i autoritetit palestinez kishte thënë Blinken se duhet të kishte një anpushim të menjëhershëm të dy folën për fluksin e ndihmave humanitare në Gaza, ndërkohë që diplomati i lartë amerikan rikonfirmoi angazhimin e vendit të tij për ofrimin e ndihmës jetike dhe rifillimin e shërbimeve thelbësore në Gaza, sipas dhënës së Departamentit të Shtetit Matthew Miller. Ai gjithashtu bëri të qartë se palestinezët nuk duhet të zhvendosen me forcë. Të dy diskutuan përpjekjet për të rivendosur qetësinë dhe stabilitetin në Bregun Perëndimor, tha Miller, duke përfshirë nevojën për të dhënë fund dhunës ekstremiste kundër palestinezëve për të mbajtur përgjegjës. Është hera e parë që sekretari amerikan i shtetit viziton Bregun në Perëndimor të pushruar nga fillimi i luftës më 7 tetor i shkaktuar nga një sulm i përgjithshëm i Hamasit në tokën izraelite pas disa vizitave në Izrael dhe në Jordani. Pas kësaj, Blinken u largua për në Turqi. Ministri i Mbrojtjes i Iranit është cituar të ketë thënë se Shtetet Bashkuara do të goditej rënë nëse nuk siguronte një armë pushim në Gaza. Agjensitë e lajmeve Tasnim raportuan komente të dukshme nga Mohammad Reza Ashtiani, i cili tha se Këshillat e Iranit për Shtetet Bashkuara janë të ndalojnë me një luftë në Gaza dhe zbatojnë një armë pushim për ndryshe ata të goditen rënë. Irani, i cili mbështet Hamasin dhe organizata të tjera militante në rajon, duke përfshirë Hezbollahun dhe Xhihadin Islamik Palestinez, thanë më parë se e konsideron Shtetet Bashkuara përfshirë ushtarakisht në luftë. Presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka thënë të shtunën se Ukraina ka bërë përparim shkëlqyeshëm drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Ajo i ka bërë këto deklarata gjatë një vizite në kryeqytetin Ukrainas Kiev. Sipas saj, Ukraina ka shënuar një përparim në shumë drejtime pavarësisht luftës së Rusisë në tokën e saj dhe theksin e ka vënë në reformat në gjyqësor. Më duhet them se kemi bërë përparim shkëlqyeshëm, ka thënë von der Leyen. E di që jeni proces përfundimit të reformave të rëndësishme, nëse kjo ndodh jam e bindur se Ukraina mund të përmbush synimin ambicios të kalimit në fazën tjetër të procesit të antarësimit. Në versimin që pritet publikoj BE-ja, javën e ardhshme, do shihet sa ka ecur përpara Ukraina në përmbushjen e këtyre kriterëve. Zelenski ka thënë se qeveria Ukrainës i ka zbatuar të gjithë hapat e kërkuar dhe është zotuar që t'i çojë përpara reformat. Për të marrë një vendim, nevojitet 27 vendet anëtare të BE-s të mbajnë një samit në 10 orë në cilë do vendosin nëse do t'i mundsojnë Kievit nisjen e negociatave për antarësim. Ky vendim kërkon mbështetje unanime si për çdo vend tjetër kandidat. Presidenti Rus Vladimir Putin e quan luftën si një operacion special ushtarak për të shmilitarizuar Ukrainën, perëndimisht përgjigjur Rusisë, duke goditur ekonominë e këtij shteti.
Një person u vrave, një dusin të tjerë u plagosën, kur një autobus u përplas në një mur në Fifth Avenue në Seattle të shtunën pas dite. Një automjet u përplas me autobusin dhe pas autobusit përplas një grua që ishte jashtë ndërtesës, si pas departamentit policisë në Seattle. Departamenti i zjarkfikseve të Seattle tha se grua u vra dhe drejtuesi i makinës u plagos rënd. 11 pasagerët në autobus u plagosën, le dëshmitarët thanë se shoferi i autobusit ishte në drejtim të jugut të Fifth Avenue dhe autobusi metros ishte nisur në drejtim të lindjes në Battery Street rreth orës 3:30 pasdite kur ata u përplasën. Demokratat e Michiganit e kanë shtyrë agjendën e tyre gjatë kësaj jave sepse matematika në dhomën e shtetit mund të ndryshojë potencialisht pas zgjedhjeve lokale të së martës. Kur mendoni se të humni statusin tuaj të shumicës, do bëni gjithçka që mundeni, thot konsulenti politik Dennis Danoi. Progresivet e kanë zitur për këtë pikë e rëndit të ditës si faturat e tyre diskutueshme projektligjet për energjinë e gjelbërt u shtynë të premten orët e hershme të mëngjesit. Dy përfaqësues të shtetit demokratik po konkurrojnë për kryetar bashkie, cilë përbëhet një deputet Kevin Coleman në Westland dhe përfaqësuesi e shtetit Lori Stone në Warren. Dhoma e Michiganit do të shkojë 54 demokrat me 54, por nuk do të përsëritet ngjarja e 93-94 kur 55 me 55 që lejon të ketë një bashk kryetar të Kongresit në Michigan. Ndrimi i orës, si mund të ndikojë seriozisht në shëndetin tuaj? Data e mëngjesit të sotëm, lojrat e ndryshme gjatë të ditës do të ndikojnë. Ana negative e sotme është në pjesën më të madhe të Shtetit Bashkuar diell do prandoj shumë përpara se njerëz të dalin nga zyra duke lënë ata të kryejn punë apo të bëjnë shëtitje në rrugë plot. Dhe erdhi pikërisht sot me 5 nëntor në orën 2 të mëngjesit u bora një pasdite për të bërë kërcimin vetë. Shumë amerikanë tashmë janë të privuar nga gjumi dhe një ndryshim në kohë prish oraret e tyre të gjumit. Dhe më shumë, thot Dr. Ash Fidizi, një studiuse e gjumit në Northwestern Medicine në Chicago, edhe ajo thot se të shkosh prapa o dhe të fitosh një orë, shtesë është përgjithsisht më e lecë për trupin se sa të ecësh për para dhe të humbësh një orë. Mungesa kronike e gjumit mund të rrisë nivellet e hormoneve të stresit që rrisin rrahjet e zemrës dhe presionin e gjakut, si dhe kimikatet që shkaktojnë inflamacion, sugjeron hulumtimi. Vetëm ajo orë mund të ndryshojë sasinë e gjumit që bëni cilësinë e gjumit që meni, gjumi i qetë mund t'i kojnë aftësinë e njerëzën për të kryer shumë detyra, ka pasur madje propozime në Shtetet e Bashkuara për të eliminuar ndrimin e orës. Disa shtete në Shtetet e Bashkuara nuk e ndryshojnë të tilla si Hawaii, Samoa Amerikane, Guam, Puerto Rico, Ishujt e Virgjër dhe pjesa më e madhe e Arizonës nuk respekton ndryshimin e orës. Disa antarë të Kongresit kanë shtyrë projektligje që t'i jepet fund të kthimit apo ndryshimit në orën e diellit të përhershme. Projekti është rifutur nga senatori Marco Rubio në mars të këtij viti, por nuk është shqyrtuar ende. Shtetet Bashkuara sanksionon Chad Krasniqin, që njihet si baba i tenderëve në Shtetet Bashkuara, sanksionon ish-drejtorin e prokurimit të Ministrisë së Tregtisë. Departamenti ka vendosur në listën e sanksioneve ish-drejtorin e Departamentit Prokurimit të Ministrisë së Tregtisë dhe Ndërtimit të Kosovës për shkak të përfshirjes në korrupsion të madh. Sipas njoftimit, atij do ndalohet hyrja në SBA si zyrtar publik për gjejës për mbikëqyrjen e kontratës së prokurimit, Krasniqi ka abuzuar me postën e tij publik duke pranuar rushfet në këmbim të dhënies së kontratës për lejimin e ndërtimit të parkut industrial në komunën e Drenasit nga kompania Eltoni, u tha në njoftim. Sipas tashit, veprimet dëshmojnë se Washingtoni qëndron me ata në Kosovë që kërkojnë përgjegjësi nga zyrtarët e korruptuar. Po ashtu në sanksion janë vendosur dhe familjet e Krasniqit, Aulona dhe Olti Krasniqi, të cilëve nuk do të lejohet hyrja në SBA. Në vitin 2015, Krasniqi u dënua me 26 muaj burgim, pas u gjetë fajtor për keqbërim të detyrës në rastin e parkut të biznesit në Drenas. Emri Krasniqit ishte përmendur dhe në rastin gjyqësor por keq përdorime në Ministrinë e Telekomunikacionit, kur atë e drejtonte Fatmir Limaj. Në akt akuzë dyshohet se Kranisi dhe Krasniqi dhe Limaj kishin krijuar një grup të organizuar kriminal duke keq përdorur autoritetin e tyre. Atë thuhet se janë të vendosur 41 bizneset sektorve të ndryshëm. Dërim në State Island për klerikun shqiptar Imam Tahir Kukaj. Në një kohë kur disa janë angazhuar për të rindezur urrëtitje ndërfetare, tre klerik në State Island përfshirë dhe një imam shqiptar janë nderuar për kontributin e tyre për paqe dhe harmoninë në komunitetet ku jetojnë.
Në banketin e 62 vjetori, Shoqata Demokratike State Island nderoi me çmimin humanitar Honorable Paul Dwyer, 5 personalitete të jetës përditshme nga 5 superlagjet e New Yorkut, të përndeshme të reverendur Dr. Terry Troja, imam Tahir Kukaj, rabi Mendi Mirosnik, si dhe Josef Delaney dhe honorem Edwina Martin. Në darkën e mbajtur më 19 tetor në lokalin Crystal Room, u nda në një numër çmimesh të tjera të përvitshme. Imam Tahir Kukaj, prej më shumë se 2 dekadash punon pa u lodhur, për të gjallëruar jetën dhe komunitetin shqiptar, ku ka luetur një rol të dorës më parë në ngritjen e qendrës kulturore islamike. Për punën e tij është ndërruar në instancat më të larta. Për 5 vite ai shërben edhe si kapelan në departamentin e policisë së New Yorkut. Drejtuesit e darkës nuk e kursyen lavdërimet të përgëzimit të tyre për Imam Tahir Kukaj e të shqiptarëve dhe kolegëve të feve të tjera personaliteteve që morën çmime, ndjehemi nderuar, tha Kukaj, që isha pjesë e këtyre njerëzve modest që u nderuan nga Shoqata Demokratike në State Island. Ky është Nikolin Shqau, i cili në vitet 90 emigroi si një pjesë e shqiptarëve në Amerikë. Pas 20 vitesh emigrimi, ai u vendos të kthehej në Shqipëri për të investuar në shllak. Kam jetuar për 20 vitesh në Amerikë, kam investuar këtu të gjitha ardhët e mia që kam fituar gjatë jetës time, i kam investuar në shllak, tu kam ndërtuar një stall me lopë dhe viçë, ashtu ai për Euronews. Prej të vitesh po ndërton në këtë zonë një ferme, cila më pas do shërbej për të pritur turistë shumë dhe për zhvilluar të gjithë zonën, por mungesa energjisë elektrike po e bën investimin pothuajse të pamundur. Mund të jenë individ që nuk e duan zhvillimin e zonës, që shllaku të njihet jo vetëm për ashash, por edhe për agroturizëm dhe turizëm. Ne nuk kemi dritë elektrike, në fakt në kohën e Veroqës dritat kanë qenë, po gjatë revolucionit që ndodhi në 97-ën në Shqipëri dritat u hoqën, njerëzit ikën prej zonës. Janë hequr edhe shtyllat, ai pas u interesua pranë OSHE-s, përgjigja është ta shkelte ligjin ti vendoste vet. Kam shkuar në OSHE, kam kërkuar të vendos dritat, ata më kanë thënë bani vet, sepse në hartë është regjistruar që ju keni drita atje. Unë mendoj se ata kërkojnë lek. Unë nga që nuk paguaj bashkisë kërkuaj në mënyrë absolute, më thonë shkoj lidhë dritat vetë. Unë jam bestesa, nuk kam si lidhë dritat vetë, pasi po shkova dhe lidha në mënyrë ilegale, mua më penalizojnë si biznes, tha ai. Avokati Gary Yerman ishte këtë të premte i ftuar në intervistë për Good Morning Albanians, ku ka treguar se sa mund të kushtojë një shqiptar ëndër amerikane. Ai tha se një shqiptar i cili do filloj këtë proces dokumentash do duhet paguaj diku nga 8 deri 20.000 dollar për avokatin. Nëse vini këtu me një vizë turistike, jeni duke kërkuar një punë dhënës dhe doni të nisni këtë proces, kosta do të varjojë nga 8 deri 20.000 dollar mesatarisht. Ky është një proces me tre hapa dhe shumica avokatëve ju lejon të paguni me këste. Ju bëni një pagesë fillestare për të nisur procesin, ndoshta pas një viti në fazën e dytë do të bëni pagesën e dytë. Këtë mërkur, Parlamenti i Kanadas pranoi për shqyrtim projekt ligjin C-361 për shpallin e muajt nëntor si Albanian Heritage Month, muaj trashëgimisë shqiptare në gjithë Kanadan, si një gjest për të njohur dhe festuar arritjet e kontributin që shqiptarët japin në Kanada. Propozimi u bë nga deputeti liberal Ivan Baker në mbështetjen e deputetës liberale Julie Debruchen. Ky propozim vjen pas një pune të jashtëzakonshme dhe lobimi disa vjeçar nga doktoresh Ruki Kondaj të Shoqata e Torontos. Shpresoj që të gjithë anëtarët e parlamentit ta mbështesin këtë ligj, tha ajo. Dhe ky ligj nëse miratohet do të na jap mundësi për të premtuar muajin e trashëgimisë shqiptare, do të jetë një mundësi për të premtuar kontributin e shqiptarëve e do të jetë të shqiptarëve kanadezëve, por dhe kanadezëve një shans për të thënë jam krenar që jam shqiptar. Distria lartëson Kosovë, fiton medalje në argjend në kampionatin evropian, që distria kombëtares e Kosovës, Distria Krasniqi, është fituese medalje së argjend në kategorinë 52 kg në kampionatin evropian, kampionja olimpike, u ballafaqua me Amandine Bouchard nga Franca, kampionati po mbahet në Montpellier të Francës, 1 minutën e 12 sekonda pa mbaruar kohë rregullt, rivalja e disit lëndohet paksa në kokë, përballë shkoi me vazhdime lufte fort mes dy xhudisteve pas 6 minutave 24 sekondave disi pasoi humbje ndaj Bouchard. Më 3 nëntor doli në tek vepra e re kompozitorit shqiptar Thomas Himaku soliloqui 6 për soprano saksofon, publikuar me CD nga shtëpia diskografike prestigjioze Pisa Records, si pjesë e një projekti ndërkombëtar me kompozime të reja të shkruara gjatë pandemisë për saksofonistin e njohur suedez Anders Paulsen. Kjo vepër është pjesë e ciklit Soliloquy, nga cilën Simaku është i angazhuar për 25 vite. Ai ka artuar Soliloquy në 7,
8, 9 për klarinet, marimba, trom, respektivisht. Si shkruan kompozitori në programin në këtë vepër, soliloku I 6 është ndoshta vepër më idiosinkretike e gjithë ciklit dhe shprese për saksofonin këngëtar solo. Agjencia Kombëtare e Diasporës në kujdesen e kryeministrit në bashkëpunim me Ministrinë e Evropës dhe Punën e Jashtme organizon me 22 dhe 23 nëntor në Tiranë samitin e tretë të diasporës. Aktivitetet për këtë samit janë ndarë në dy ditë, të dielën në 22 nëntor, aktivitet në kuadër të ditës arbëreshme me 23 nëntor në ditën e dytë në Pallatin e Kongresit do zhvillohet samiti. Gjatë këtyre ditëve do mbahen 7 panele diskutimi për tema të ndryshme nga diaspora shqiptare. Për këtë mund të regjistrojnë në Agjencinë Kombëtare të Diasporës ose në Ministrinë për Evropën dhe Punët e Jashtme, ku ndrejt dhënies të disa informacioneve emailit, adresave dhe emrit tuaj. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu I dham fund emisionit ton kronikës informative. Do të takohemi në emisionet të tjera. Miru takofshë.